E di? Kush kështu, kush kështu. Ja, sinqerisht, na veç kena këcy, që shkena këcy me krejt, me Tonin kom këcy, me Pse ma të ty, me. Kush ka thonë që po bën loj? Ha? Ti e din? A bëdën? Oj, sa sa, Spaçe. Me krejt kom këcy për një me, mos ke Moj, jo, po të ves për kushtrimin, s'po më intereson Jo, për jo, tjerë. mos ke që kuptoj për një me kam, se me krejt kom këcy njëjt me Klodi. Unë po të ves pasha zotin shumë seriozisht në të të vetë. S'pëlqen a s'pëlqen? S'pëlqen. E pse po bën loj me djalin? Ha? Pse po bën loj? Po dyjat e keni loj. Unë se kam loj. I think so. It's a game. Zohani. It's a Unë game, se kam guys. loj. It's a game. Sorry for spoiling it. No, it's a game prej dyjave jashtë loj. Quit playing safe. Veç me Klodi se Hygerta menon që kam loj, Hygerta menon që kam loj me Pash zotin, sinqerisht. Pasha zotin, unë se kam loj me I kushtrimin. kallzoj, po tha unë jena se kam marrë vesh loj. me sasën që Jo, na jo, me bo. unë i kum thonë Benitës, unë e kum marru loj, atë kum thonë O e Benita. qiti, si ka 20 Benita, minuta atë kum tha. thonë unë e ty, unë e kum marru lojën me kushtrimin. Ti më ki thonë, ha? Qysha kom baru? Qysh? Qysha kom baru, se s'po kuptoj. Atë kum thonë unë e ty që unë i tregova kushtrimin që e kum pas loj. Po. Ti më tha, unë e jo. Edhe më tha që unë jam rrëfy që më pëlqen kushtrimi. Po. Qka, që thonë se kum vazhdu ma tutje. Edhe unë kum thonë që unë i kum thonë kushtrimi që unë e kum pas loj me ta. Po në ndërkohë kena pa që kena pas kimi me zveti. Po, Atë de, s'di qa sen, unë. Unë se kum pas loj. Unë se kom loj me kushtrimin. Unë i kum thonë që se kom loj me kushtrimin. Ishte i bardhë. Si ka 20 minuta i tha, Lundrimit, kjo jena mund me marrë thonë vesh çka me sasën me don. pas Jo, loj. unë i kum thonë Benitës shko thuj kushtrimit, po thot sa i pëlqen kushtrimit. A është ashtu? Po. Edhe unë të kum thonë Benita që se unë i kallzova kushtrimit se kryva lojën se s'po i me bo lojën me to, se kum pa që Po ta ri përsëris. Para 20 minuta vi tha, dyjat jena marrë vesh është loj. Klod. Amo, unë i kum thonë kushtrimit që s'është lojë, unë i kum thonë që po më pëlqen, unë i kum thonë që ka kimi. U morë vesh kuj mua Njerëz e kanë pa që është kon kimi. U morë vesh mua Edhe unë i kum thonë kushtrimit që unë e kum ndërprej lojën si e kum pa momentin që unë e kum pa që kam kimi me kushtrimin, unë e kum okej, ndërprej. lojat janë të mira, veç do Unë të e një kum ditë një ndërprej lujt. lojën në momentin që e kum pa që unë e kam kimi me ta. E kum ndërprej. Loja është e mirë nëse din E me kum lujt. ndërprej unë e lojën kur e kum pa që kam kimi me ta. Edhe unë i kum thonë që Benita më ka thonë mu që i Jo, pëlqen kushtrimi. kushtrimi. Le, Lundrimit. Vetë sa i tha ma herët, tha jena marrë vesh edhe kena loj. Benita, Qëre, atë unë kum jora thonë unë s'është ty veç që vëzhgojsha, unë e kum se kry lojën. dita në që del Atë kum diçka. thonë, Po, po më ka thonë sa sa. unë i kum thonë, unë e kum kry lojën. Po. Unë s'mu me bo lojën me kushtrimin, se unë kam pëlqim për kushtrimin. Po. E qa ke qa e deklarat ma herët se A the jena unë i marrë kum vesh me thonë që sasën s'mu me që është loj? se kum Po, do pa që jena kemi marrë kimi. vesh Nuk kum dashur Po në dhe? Në fillim. Eksakt. Qka thash jo? Po, dikush që Amo, Të se ke nguma po, se s'e vonë heq Sa prezent. sa? Sa unë me kushtrimin s'kam sa. Thjesht Jo, kina unë e thash ato. di, kina kësy që shumë si e me di, Tonin. unë ty, unë nuk e kam me ty. Me Klodin, Benita, me Shkurtën, Benita, me Labin. Nga mu, unë nuk e kam me ty. Po e di. Nuk e kam me ty, E di, e absolut. di, Unë e e kam me di. sjelljen e kushtrimit ndaj teje. Se kam me ty. Sa i nëse vese Se unë kish e kom pas thonë- seriozisht me ty, Unë e kom thonë ai s'kish bërë kushtrimit. qasë si sjellje. Eksakt, A po din, eksakt. Nuk ishin në provokime të mia. Eksakt. Jo në provokime, po po mënoj Eksakt, unë thash që nuk e kam me ty. sikur e di Edhe unë e kom thonë kushtrimit, këshyre se Benita, unë e kom thonë këshyre se Benita u rrëfi për ty që i pëlqen. Do të thonë ty Benit pëlqen kushtrimi, po apo jo? Kjo më ka thonë mu që i pëlqen. S'ka, e, po, përgjigjet sakt s'ka. Ore se na çmend të dajë. O, kejt, ngam, kejt që kjo gjurulldi, Jo, prej se s'kom fillimit të dashur- deri në fund është loj. Jo, o kon loja jemja. O kon loja jemja. vazhdon të jetë. Jo. Dhe vazhdon Jo. të jetë. Jo. Kur Unë e tham kom jo, menimin jo. tëm të i kitonin o i zoj. Jo, unë i kom thonë A moj me pasën e një menem Patjetër që tëmin? po, unë i kom thonë që më pëlqen. Saranda, a moj me pasën e një menem tëmin? Mundesh me pas. Edhe? Hyger, ta të lutem, a mendon? Ha? Unë s'kom pas as pak qëllimi që të kushtrimin keq. As Një, pak. dy, tre, kur gjë Unë në s'ka të momentin vërtet. që kom pa që Menimi jam. Unë në momentin që kom pa që kemi kimi me zveti, unë i kom thonë Keni kimi, se jeni shumë shoqëni e Unë mirë. Le shoqnin. Unë i Jo, kum jo, thonë nuk, ati, nuk ka ka punë qenë shoqnie këtu. Unë i kum Kam thonë qenë ati këtu. që kqyre Kushtrim se unë me ty kum pas lojë. Unë i kum thonë Benitës marrë me tonë. Tani Benitës, normal që edhe Po, kësaj s'me i i leverdis pus me non-stop hin dikon që treshe, më se pëlqen. manena edhe kjo bëhet lajm për të. Okej, unë për që ato e veta, apo të pëlqen, as po të pëlqen. Jo, jo, Unë kjo që të është, kjo është në deklaruna vetë që jam dëshirë. mirë mes. Unë që të deklaruna që Unë në mes veç e do të jam veta, apo të pëlqen, as po të pëlqen. Ja, ja, ja. Të dhe Ka mendoj. fillu për loj, edhe ka fillu Ose për nëse loj, shkon loja mu bo me mirë, normal që e mon. ka fillu për loj. Ja, ajo është tjetër muhabet. Jo, jo. Ajo nuk do më nuk është nuk është storia e njëjtë. Jo, mos ja fut. Mora më i me pas menimin tem. Po këqyre i po, ja ka nisi loj, edhe kur kom pa që unë kam pëlqen për Kushtrimin, nuk kom thonë, e kum nalë, edhe kom thonë që... Po ti vesh unë e nëse kom po luj. arrën që unë jam pjesë e storjes prej fillimit, apo Amo kupton? nuk është loj mo. Unë i kom thonë që s'është loj mo. Unë se kam me Benitën, nuk kam me Kushtrimin. Nuk e kam unë e mo me të. Pas, thjesht kena konë sikur jashtë, kena këcy, Do është ku don. Personin e pyetje është këtu, le ta pyesim. Kushtrim, E a qiti kena ja. bo na i sen, se Mu. duket official, qiti ja. Mu. a e keni official lidhje? Jo, jo, e qiti Unë i jashtë, kom është thonë që lojë. s'jam të lujt mo. Jo. Unë i kom thonë s'jam të lujt mo. A ju kom hi, a Unë ju i kom kom thonë prish që na i kam sen pëlqen. punë? Sa sa, i po thot nuk e kam official lidhje me Sarën. Moj, unë s'jam me të, unë nuk jam me Kushtrimin në lidhje. Ti e di shumë mirë që na s'jemi bashkë. Unë s'jam me të, unë Po, a të mundesh kom me thonë, fol me to? unë të kom thonë ty që Kushtrimi me fol në fjalë këtu. Po, a mundesh kushtrimi me fol me sen? Po vë është tash autori i historisë. Po këtu po s'është se janë fëmijë krejt pasha zotit, fëmijë. Jo më valla, mos i bën pyetje hiç, Ja. mos i çka ke qef. Mos i Se bën menaj, pyetje. se menaj që që kjo është pyetja, Mos i bën pyetje. amo sonte unë shumë e kom shiju edhe kom këcy me ketë juve. Nëse është dikush që thot s'kom këcy me dikon, le të shën dorën, Me mu ke këcy pak, unë e kam dashur më shumë prej teje. I sekond, i sekond. I sekond. urdhno, e, Alba, s'është ashtu, Jo se ashtu s'është. Jo, kjo është një mesazh se aty drejtu sa se që aty thonë se thjesht kam kthy. Okej, Me ty nuk kam kurgjo. Me ty, unë kur kom thonë, unë kur kom thonë ty që më shkuj, kom thonë Kushtrimit e kom kry muhabetin me ta. A e kom tepru në i sen? Unë me ty nuk, me ty jam Me okej. tunin, me këtë kom Moj me ty jam okej, nuk kam kurgjo me ty, unë muhabetin e kam me Kushtrimin. Unë të kom thonë ty që Benita e më shkuj, kom thonë Kushtrimin që kom pas lojë, edhe më ki thonë ti Edhe pse i mu më ki ki thonë. thonë, po. Më ki thonë ti vetë pse i ki thonë që ki pas lojë, se kom pa që kemi kimi me zveti, dhe nuk kom dashur me mi bo Kushtrimin pjesë lojës. Po, Nuk kom dashur mi bo pjesë lojës, përderisa unë kom pas kimi me ta. po. Edhe unë me po Unë e me di kushtrimin mënyrën që s'kam sen. shkyrem na, mënyrën E kur e, kur, kur e keni bo lojën ju për me pas pëlqimin e njëjtë? Kur jeni marrë vesh për lojë? Jo, jo, unë kur kom thonë kësaj, Të pyes, more, unë shikon, kur a kom më me thonë pyet, shikon, kësaj, kjo. unë kur Puna e kom thonë kësaj, lojës. kom pëlqen, shkoj të Kushtimit të pëlqen sasës, kjo ka marrë të dhoma. Po e i ka di thënë se dhe ato Kushtrimit, janë kon prezent. Po, i ka thënë Kushtrimit, po më pëlqen ti, Kushtrim! unë se kom dit që Ti ke ka din, thonë. kushtrim! Unë se kom dit që ke ka thonë, po më pëlqen Kushtrim, ti, ti bla, bla, din. bla. Unë se kom dit që kjo u inkuadron Po, po, lojë. kjo tha jena marrë vesh. Jo, nuk u marrë vesh me mua. O, Hygi, Hygi. Mas, Qa ka po na kërë muhabetin me këshilluan? Kushtrimin, kjo ka thonë mu, i thash Kushtrimi që më pëlqen edhe mu. Kupton? Edhe unë i kom thonë, unë du më nalë lojën. Se unë s'kom dash me qitë Kushtrimin keq. Po jo, se s'ki qysh me qitë ato kesh. Mor, unë nuk kom dash, nuk kom pa që kom pëlqen për një men. Sa, s'do të dina që s'është ashtu. Pasha zotin, po, unë nuk e di që më thonë mo. Po ti edhe pse dosh më mbind mu që ka shumë, s'po kuptoj. Më më çka dush. Po unë për çta dhe unë, Ti më më çka më dush. çka dush. Po, po pse po mundohesh më mbind unë se s'an s'po Unë s'po kuptoj. mundona me të bind, unë po mundona me të kallzu që loja jame ka përfundu që atë që i kom thonë Kushtrimi që Kushtrim që se unë e kom pas loj, edhe mos është loj. Po. Edhe kom thonë Kushtrimit besom mu E që të s'është loj nesrit të mu. bo realitet. Për një me. Nuk e kon realisht, jo të nesërme. Ma sa dite? Nuk e kon të nesërme. Masave. Unë s'kom loj me Kushtrimin. Okej, dhe po masave tani janë nisë me ndje për një me ti. Jo me një, unë e Po, kom dhe, pa, okej, e kom me pa pas që pëlqim. kemi një kimi bashkë. Unë s'me më një për dikon mrena natës. Po se kimi kena pas edhe nasë, kemi- kena nejt, ju na Amo knaq. me Kushtrimin e kom pa që kam një kimi ma Po, ndryshe. po. Edhe kum thonë Benitës unë s'muj me bo lojë me të, kjo më ka thonë unë mu më pëlqen. Edhe unë i kum thonë kushtrimit, kushtrim, Benita më ka thonë që je ka i pëlqen. Se kjo më ka thonë unë jam rrëfy që mu më pëlqen kushtrimi. Okej. Edhe për që ato e veta thonë, a je sigur që të pëlqen ajo? Sa sun se kam të qartë. Po do që s'mëshë me vetë në privat, po do Unë- para krejve që më marrë vesh këtë që po bëhet një treshe. Jo, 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 unë e kum vetë edhe privat, kem pa thonë, unë e kum thonë në dhomë të rrëfimeve që më pëlqen kushtrimi. Që ato në veta sonte edhe një, a je sigur që të pëlqen kushtrimi? Po kur është një sen shumë i rëndësishëm, apo ta marrë menja që dush me vetë në privat? S'ka lidhje. Mu marrë vesh Po këtë s'ka lidhje se u pa. Po da, po dën... Po kjo u pa. Nuk ka lidhje. Unë s'po du mi bo pjesë të është kushtrimin. Në këtë muhabet. Okej. Se unë jam në gjendje sonte me dalë edhe nuk, nuk lodhna. Është çështja me dalë, është çështja me... me, me... Sonte dalë edhe nuk lodhna. Unë s'du mi qit ata keq. Edhe kum thonë kësaj kujdes, mos bjer keq. Mund është me qit, I i kum kërkon thonë keq, edhe çka po kësaj. keq këtu? Qysh mundet I kum me dalë thonë edhe dikush kësaj keq këtu? kujdes, mos bjer keq. Qysh mundet me dalë dikush keq në këtë rast? Jeni tret njerëz të rritun, edhe është shumë normale me pas njëri për tjetrin pëlqim, ose për dy për një ose gjithçka në vetë. Ku del keq këtu një jetë? A mund se kum dita a ka seriozisht është të bëj gare. Edhe kum ka thonë kjo më kom seriozisht. me Para kërku se më marr kushtrimin. vesh, a masi që jeni marr vesh? Masi. Masi që jeni marr vesh. Masi. Aha. Edhe unë shkruaj thonë kushtrimi që e, se Benita më ka thonë që ka pëlqim për një ma për ty. Okej. Edhe kjo më ka thonë, a ki seriozisht, më thonë pasha Allahun për një ma më ka thonë që ka pëlqim seriozisht për ty. Për që thonë e vetë asonte edhe një, a ki pëlqim seriozisht për kushtrimin. Për dhe se unë i kallëzoj këtij, edhe kjo vazhdon bën gjest, atë s'është në rregull. Okej, okej. Nuk është loja jemja. Harro, unë unë nesër me dalë Unë unë veç një sen po them që Premten unë me dalë se- për shtëpisë unë nuk lodhna. Po këtë në rregull është Mua sa s'ke sa, o faktorizoj, këtë në as rregull kushtrimin, as është. Unë Benitën. veç nuk pe kuptoj Nuk lodhna as për njërin. pse po hiç. mundohesh më mbind që ka shumë. Jo me të bind, unë po, unë po ta shpjegoj situatën që shupon. Okej. Tja, po ta marr mendja aty që edhe në nashta nuk e di situatën që Unë se po. pa të fajsoj ty, ti je në rregull. Unë më me pas një menim për gjithçka këtë. Mund është me pas ti mendimin tënd, ani, po mu... Mund është mos mu pajtu, po dush me respektu. E respektoj. Eksakt. Unë si të mundu me të bind, unë po ta kallzoj realitetin që shukon. Po, po ti edhe fort mirë të din se realitetin unë në aspekt kronologjik unë gjithmonë jam kon prezent edhe kom ditë. A mu te e ki ditë, thellë, thellë, që mu po më pëlqen kushtrimi. Jo. A mos ja Jo, fut. se prej fillimit u kon lojë. Po në lojë në fillim. Edhe kur formula funksionon, nuk ndrrohet. Kon lojë në fillim. Mas ne s'u kon mu lojë. Edhe ne kupton edhe ati. Edhe u dasht Që neja, është s'është edhe u mu dasht personi i tretë për me hi ato, edhe mu bu një farë zhurrëdhje. U pasha zotin se unë Limo, po as për zoti, këtu prime, mbrana, as për kurgjë, as këtu për mbrana nuk lodhna. përmendet, mos e More nuk përmend. lodhna, unë as për prime, as për kurgjë. Po, okej, dhe në Nuk rregull. lodhna, një që mjoj, një është e di, një është Qaq. sakt qysh jam. Qaq, Sakt. Unë i thash kësaj, nuk e kam me ty, sa e kam me kushtrimin. s'ki çka me pas me të, Nuk e se ju kam jeni unë me një- këto, po, po, normal, se kam unë me po këto. s'ki qysh me pas me Po këto. se kam unë me Po këto. dhe? Për të thonë ati kum ka zi kum thonë këshyre se je tu i pëlqy asaj, edhe ti për shembull po bën gjeste para meje, e po vjen gjithë ditën po prekesh me mu. Ku? Ku? Unë kom e vazhdu me pas këtë menim. Ti Qa ta dhe vazhdo. ma herët kështë sha, Nuk ka dert, po vazhdo. Unë e thash qite, që e unë jam qite prek lëndrime se e niti edhe ai se i tha Benita, i tha lëndrimit. Unë se e pas ati, në një. jo i tha, Unë që ata e e veta. unë që sen, për Unë sa e ta veta unë... edhe një herë, Benita, a je e sigurt që të pëlqen kushtrimi? Te ampet se kur erdha unë këto, unë veç analizojsha, e vrejsha. Se unë kesh të qetë edhe veç kështu edhe analizojsha. Se ki disha me ditë, ki qysh po reagoj, ki çka po thojnë, se disha se dikush pa nxjerr diçka. E rëndësishme është se e kum një unë. Ke pi qiko jetë, ke pi qiko jetë. S'kum pi as i uli vetë ke njerëz, ta kum puth Për najkën. që ato unë e veta, Pa ej babo! se kjo më këm ka thonë, më ka thonë mu jam të bo për lojë. Edhe nuk është marrë Kjo me më ka pi, kështu se thonë më stanin. Mu jam të bo për lojë. Edhe më ka thonë mu të nesërmen, unë jam rrëfy që më pëlqen kushtrimi. Pse më ardhë më thonë ty? Nuk e di. Po që ato në sonte E veta pysëm? edhe një herë. A je e sigurt? E pysëm? E pysëm. Hajde. Benita. Benita. Ide. Vesh Benita, do të më hajde një fokusua minutë. ka pak problem. se nuk lëri. Benit. Fal. A të thonë të unë që më rrëfy që më pëlqen kushtrimi? Po. A më ki thonë? Po. Edhe më thonë, a je e sigurt? Më ki thonë, po, më pëlqen kushtrimi. Edhe se do dasht me konfirmu prap. Unë nuk kam faj të puna e kushtrimit, ai nëse Kur kush mos po thotë që ka faj të faj djali, ku është ai? A, për shembull po tash ti. Në shembull Edi, Që unë s'jam të boloj. Çka je ti? Nuk jam të boloj. Pa, moj more me Jo, pasu në kur e ki mendimin tem. seriozisht diçka, dush, a unë e për di nas nuk nuk sqarova cana në sa, qato rënë që serioz se e di ku e Rregull, ki. unë e kam menimin Po, tem. okej. Edhe menimi jam. Momenti që kjo më ka thonë mu, momenti që kjo më ka thonë mu, unë jam shprej atje që mu më pëlqen kë, unë i kom thonë kushtrimit, kujdes, se të i pëlqy. Po çka me pas ai Edhe më ka kujdes? thonë, a je sigurt. Po po çka me pas ai kujdes? More, nështë ai pëlqen edhe ati. Edhe? Edhe okej, le të Po vazhdojmë çka me këndon. kujdes? More, i kom thonë që s'është loj mo. Ja kom tregu që s'është loj mo. Edhe më ka thonë, a je sigurt? E ti nëse e Edhe ke kom nis për thonë, lojë, pasha kur e kthy zotin, realitet? po. Gjatë rrugës. Cilës rrugë? Gjatë Për kësaj rrugë, Ferizaja? na kë, no, jo, na këtë na bashkë, edhe shumë mirë na Di këtë shumë kohë mirë se na tash bashkë. nuk mundet me u kriju kjo situatë të mos najt bashkë. Na këtë kohë jena bashkë. Po. Na këtë kohë jena bashkë. Edhe në këtë di, kohë ne kom thonë që kena mu s'm diskutu edhe pëlqen që- me pas dikon ma të ri se veten, mu s'm Edhe ajo pëlqen. po, edhe ti A, që kom theshe thonë, e kom shumë problem u E kam shumë problem u lidh, okej. Po unë e kom pa mënyrën që shkyrem unë edhe kushtrimi, unë e di shumë mirë. E din edhe ai vetë. Po këtë në rregull është, çfarë? Super është. Të koftë realitet këtë në rregull është. Gjatë që unë nuk e menaj. Nuk është lojë. Tash unë po them është lojë. Nuk është Tash qysh lojë. met ky mes? Pajtohemi që të mos Ona jeme pajtohemi. nuk është lojë. Pajtohemi që të Nuk është lojë. Po, po qysh tash të unë më të marrë ty seriozisht kur te ke nis për lojë. Unë e kom nis për lojë edhe kom thonë atij që është të kon lojë. I kom thonë. E ke nis për lojë. Plus, ke shti personin e tretë që më duk Më më unë se kom interesant. shti. Ti ke shti. Unë e kom thonë kësaj shko ty kushtrimit pi pëlqen sasës. Unë se kom thonë kësaj shko ty, ty e kam pëlqen edhe mu, kjo tha po më pëlqen edhe mu. Kjo tha po më pëlqen edhe mu. E na marrë vesh. Si e na marrë vesh. Thjesht do mu sqaru. Dol për Kjo lojë, sa. tha po më pëlqen edhe mu.